në një pus të hapur pranë shtëpisë. Edhe sot, 8 vite prapa, kjo çështje vazhdon të jetë e pambyllur. Në studio kemi babain e dy fëmijëve të ndjerë, zotrin Muhamet Mramori. Përshëndetje dhe mirë se vini në Kosovë. Përshëndetje, mirë se gjeta. Dhe avokatin Skënder Musa, përshëndetje nderuar, faleminderit që jeni këtu. Mirë se gjeta. Atëherë këtë bisedë filloi me juve, zotri Mramori. A mund na tregosh fillimisht çfarë ka ndodhur dhe si ka ardhur deri te rasti komplet? Po, rasti ka ndodhur grupa ku ne hapën aty në lagje, ku banojmë. Edhe djali ka shku ullë, ka lujtë aty në stëmë, edhe ra poshtë. E vajza me më dhe, se ka pasi spunet me dalë, aja ka këtë aty minimu. Pa në kje vogla, më në numër i shtakë, mi në djerë pas ka mujtë edhe kanë humbë jetën. Se grupa ishte shumë e fejlë, në fakt, konstatua edhe kohën kur shkuan trupat, shkuan njësitet për të nxjerr trupat, dikur rreth 4 metra thuhet këtë qenë. Po, rreth 4 metra ka qenë, aty kanë punu kompanit, kanë marrë zhavër, ka lanë grupën hapën, në lagje. Zotri Musa, ku qëndron gjithë çështja në aspektin juridik? Në aspektin juridik çështja ka përfunduar në gjykatën themelore të Prishtinës, është aprovuar padia pjesërisht. Tash është në gjykatën e apelit që është janë në bazë të ankesave të palëve, natërrisht edhe në bazë të në emër të padicit edhe ne se kompani avokatëve kemi parashtruar ankesë, por kanë ushtruar ankesë edhe palë të padzitura. Dhe tash presim vendimin e shkallës e dytë, aja nuk në banë seancë, mirë po vetëm vendosë si ashtë seancëve, uroj që të mos qështja të mos këthejet në rëgjikim, përshka këse zakonisht këthejen në rëgjikim për shkeljet të vogla esencialit, dispozitave, ligjore, zbatim, jo të regut. Por me gjithatë, unë mendoj që apeli ka hapsirë, që vetë vendosë të jurë me ankesat, nëse ankesat janë të bazurat, të shqyrtaj dhe të vendosë dhe qështja mos këthejet në rëgjikim, përshka këse po është shumë e fështirë edhe për vetë familjartë, se pësarët ka seansa këtyre, këta veç për i bjenë me rekujtu në gjarën, në tërsi, dhe është një situatë e ranë. është një situatë jashtë zakonisht e ranë, dhe edhe pëse në proces civil, duke pas parasysh pasoja të mëllës që janë shkaktuar. Por pëse u zgjatë katë shumë realitet? 8 vite kanë kaluan nga gjarja tragjike dhe pëse u deshtë zgjatë i katë shumë gjithë situatë? është një defekt jashtë zakonisht i madhë sistemi në drejtësisë Kosovë, në gjitha gjykatat e mendore të Kosovës, që është civile zatin me vitet e tëra, zatin edhe më shumë se 8 vite, dhe ka raste edhe pse kanë zat 10 vite, 15 vite, gjykata e apelit prapë këtën rivendosje për shkak të vendosjes jo meritore, apo për shkak shkeljeve të dispozitat të LPK-s, dhe kjo më dërëtet nuk ka asë në lojë arsutimi, që asë juridik, por asë logik, sepse... Pra, po kalojnë 8 vite pa asë një arsuetim dhe zgjatje e procesit gjithë. Të këj rast, mërëna këtia fati ligjor ka vendosë gjykata themelore dhe jam bërë më tepe se një vetë që kemi dërguan kesën e apel, tash që është në shkallën e dytë dhe ende nuk ka vendosë, por në apel është numër i madhë janë kesa, përshka këse apeli i shqetën gjithë janë kesat që janë në Kosovë, dhe nuk mund të ndohen raset cëla është ma erëndësishme, cëla është ma erëndësishme, gjitha shkojnë me numër, dhe vënojnë mirë, po me gjitha të është jashtë zakonisht e parësishme që është të vënohen 8 vite dhe 10 vite, si do mësë kur kemi me humbje në jetës të antarëve të familjes, pasi që kjo shkaktonë ende vujtje dhe dhimbje, për antarët e familjes. Por, ju i cekët, zëtri, disa detaje. Qëfar detaje realisht mungojnë në këtë rast? Që do të gjatët 8 vite, ku djetë, ku ka qenë puseta, ku shë ka o puseta? Në këtë rast nuk ka pas asë një munges informacioni, janë kryer ekspertizat të gjitha. Gjykata e shkallës parë ka qenë efikase. Në momentin që janë caktuar seancat deri në përfundim, nuk kemi pas shtyre dhe zvaritje me seancave me fajnë e palve në procedurës e me fajnë e gjykatës. Mirë, po problemi ka qenë dhe i sa është caktuar seanca. Nga caktimi seanca së parë, në gjykatë shkallës së parë, nuk kemi pas probleme as me ekspertiza, as me dalje në vend shikim. Dhe, natyrisht një si padis kemi qenë të paknaqur me vlerën që kanë qitë të kompenzimit, përshka këse konsiderojmë se ka qenë e vogël. Mirë, po
Gjykata ka vlerësuar aq dhe ne kemi bërë ankesë vetëm sa përket vlerës së dëmshpërblimit. Mm-hmm. Nuk kemi bërë ankesë lidhur me shkelje esenciale apo shkelje të ligjit material, por vetëm lidhur me lartësinë e dënimit për shkak se pasojat ka qenë jashtëzakonisht të mëdha për familjen Mramori. Saktë, përballë këtyre situatave, zotëri Mramori, nuk ka çmim që e paguan dhimbjen tuaj, dhe siç keni thënë edhe ju, ata nuk janë më, pavarësisht gjithçka e tjetër. Por e dim që gropa u mbyll pas ditës tragjike. Sa ditë paraprakisht ishte e hapur ajo grop? Keni informacion? Sa ka nejtë e hapën? Mm. Po, saktësisht nuk e dive që di se nesër të kanë mbyll. Atë në masë që kanë duhet. Por a ka pas shirita kufizues apo diçka të tillë afër zonës? A ka pas ndonjë shiret i cili tregon? Jo, s'ka pas kurrë. Nuk ka as të rrethum, as kur fashë, s'ka pas që s'më ofro afër. Ajo është në lojë në vend banim. Aty kam jaftu veç më largu për i syve që të në fëmija dhe se ke po mo. Aty konë edhe eksperti e ka konstatu që është në lagja. Po ne veç ma se pështira është që përdu të me përjetu që të shodin të përjetime që në përse onca, në përë përna vashtarësojnë e ma shumë. Po së përkem që kam bëtë ashtë shokjes. Ju kështë i trokitur në dyërt e institucioneve dhe bukur kodë gjatë kështë e kaluar se nuk të pranonin në zyrë, nuk donin tjep një shpjegime, ma dje kështë i kërkuar edhe srehim. Që ka ndodhe me kërkesën tuaj? Në ato e në konë veç premtime në fillim. Mm-hmm. Po, kur e lëpuna për me, nësë kila pas kushtas, në ato dite para, shtojmë njeri nuk është në gjendje me jetu, jë me menu me gjalla petë. Dhe kina pas nevoj për gjithë shka. Për si për mjek, si për gjonë ushqimore, në gjendje se konë vetë me punu. Mm-hmm. Kina jek për gjithë shka, drejtë me thonë, po ankes bim shku në komunë, zisa herë, po asë më pranojshë në mrena. Do që ka i kam pasit, për shumë, për vërrem, në i kanë hikë shpënzimet, të 3 ditë po me që e në konë. Kush i ka edhe na thanë komuna, na thanë 6 mujë dhe thanë më dalë dikon me qira, dikon një banis, thanë më këthuja petë, ashtu nuk pranë mu. Se sa më mirë për përjetuim që tu, për bëllafaqohemi me dhimbje, se më këtë dalë, më këthuja petë. Po, që aty jetu. A vështë dalë aty, në të njëtën venë? Që aty jetu po. Po me palën e pa ditur, keni pas në të një kontakt, pas rastit që ka ndohë, ndo një kërkim falja apo diçka tjilë? Jo, kur gjë. Po i rikëthejmë edhe njerë, zëtri Musa, si po cilësot kjo rast dhe në tani? Nga gjykata dhe realisht, për çka akuzohen palja tjetë? Po gjykata në fakte ka konstatu që si pasojë e veprimeve në kund që bje në kundështim me ligjin, ka ndodhe dhe dejte aksidenti tragjek me humbjën e jetës dhe fëmive, dhe pikesh për atë arsye ka aprovuar edhe padin. Gjitha ekspertizat që më bërë nga ekspert për kacë, që ka caktu gjykata, kanë konstatu që shkaktari e këti aksidenti ka qenë kompania cila ka marrë zhavorin dhe nuk e ka mbyllë, asë nuk e ka kufizu vendin nga ku është furnizuar me zhavor për shtrimin e, mm-hmm. e rrugëve. Kjo nuk është kontestu se fare se përket gjykatës departamentit civil. Mirë po në atë periudhë kohore kur ka ndodhë rasti, familja Mramore nuk ka hapë, nuk ka bërë kalzim penal dhe nuk është procedu lënda në aspektin penal juridik, sepse kjo ka qenë edhe vepër penale, për shkak kryer në mënyrë të pandërgjeshme të punëve dhe ka plot vepra penale të tjera që unë mendoj që do të involvohen edhe zyrtarët e komunës, edhe ata zyrtarët e kompanive private, pronarë të kompanive private dhe do të ngarkohen edhe me përgjegjësi penale, jo vetëm. Por a ka marrë ndonjë dënim kompania në fjalë ndonjëherë? Jo, apo është? Jo, nuk ka marrë. Sankcionuar që në të ardhmen mos jetë bashkëpunëtori i komunës. Po, ashtu nuk kemi informacione, por mbas informatave që i kemi, nuk ka marrë ndonjë ndëshkim nga ana e inspektoriatit, nuk është iniciuar ndonjë procedurë me fill penale. Po, për zotri Musa, po flasim për humbjen e dy jetëve po. Personave. A do të përfundoj dikush në burg për këtë punë, pasi që është në situatë kogja ndjeshme kjo, ashtu do mas për zotri Mramorin që e kemi këtu në studio. Sikur kjo të ishte parasitur para 8 viteve në polici, të ishte insistuar që të ketë kalzim penal, me siguri se do të kishte përfunduar dikush i dënuar. Nuk më e parazikojmë çfarë lloj dënimi, sepse është vepër penale e kryer jo me dashje për me
për me mbyti konë, mirë po të ke marë parasysh pasojnë, dënimi është ashtë të jetë... Për pëse nuk ka ndohë një kalëzim penal ma herë, zëtërim Ramori? Për shfarë arsye nuk keni bërë hapa, nuk keni hapa ligjor ma herët? O sigurisht ka qenë dhimbjen e madhe dhe në ato situata... Në ato situata së kujtu. Nuk mund që ka jasë kush drejtë, kuptohet. Sigurisht dhe duhet merej edhe mbështetja institucionalet që dikush ta e ta uzoj, zëtërim Ramori, këtë rasin që duhet... Institucionet e komunës kanë qenë dhe jeni me vetë faktin që inspektorët kanë dalë. Kanë dalë policia, komuna kanë darë mjetë, kanë pasë mundësi si pas detyrë zëtare, sepse padin në kohën kërë ka parasit Zotë Imran Mori, padin është një periudë kohore më lartë, dhe qështjet penale nuk ka pasë mundësi të procedohë në atë periudë kohore. Ndërka që qështjet civile ka ecë me gjithë ato pengesat që kanë egzistuar dhe egzistojnë për gjitha raset, jo vetëm për këtë rast, po në departamentin civil egzistojnë pengesa juridike, numri madhi landve nga kesa të mëraja. Ka dinamikën e vetë, për me gjitha të bëhet fjallë për... Numri i vogër i gjyqtarve, për një neglijenës nga... Për edhe neglijenësa. Nga kompania, po komuna, si do që ta quajmë, fmit nuk janë aty. Unë mendoj që kompanit private do të mbikëqyre nga institucionet qëtërore dhe ashtë është e reguluar me leqë. Këtë nuk ka pasur përgjësi vetëm kompania private, por ka pasur dhe komuna e Prishtinës përgjësi, për shkak se ajo ka qene obliguar me mbikëqyre edhe në marjen e zhavorit, por edhe mbyllen e pusit pas kryes punimeve. Edhe aqë më tepër nëse është vërtetuar që kompania ka qenë me leje duke marë zhavara, pa nuk ka qenë, që të aktuajnë kompetence komunës dhe Ministrisë Mjedisit hapsinorë, dy nivellet, edhe nivellet qëndro dhe nivellet lokal, kam pas kompetenca që të mbikëqyrin Ministria në aspektin e dëmtimit të ambientit, që ambientin mbikëqyrit përshkak të sigurisë shëndetit të njëriut, edhe në këtë rrasë është ka humbë dhe jetë e dëthmive. Mirë po ka pas neglijenës më të tëmë tjerë zakonshme të zërtarëve shtetërorë dhe pasoja përshirët është humbja jetës dëthmive të mitur që me të vërtet është shumë e ronë për familjen edhe se kur kompenzimit të ishte, dëmshëblimit të ishte jarë zakonishtë madhë, nuk e kompenzon asë një formë jetën e të miturve. A tjetër, Zotrim Ramori, si drita, dy fmitë shëndosh, me të vërtet gjarje shumë e rëndë, por qëfar fmi ishen, Florentit dhe Florenta? Po, në një fjallë me thonë, fmi dashtur, me gjithë kanë një konë, dhënë zatë mirë, një konë, dhe kërë kam pasë intervjuën edhe me drejtarët shkollës, virën e funit, dhe në u shifë si në konë dhënë shkelqyshëm, në konë tafër me gjithë kanë, edhe kështu një jetë në konë pandashëm. A keni fëmijë të tjerë? Po, që e vajza e vogël që u konë me ta, që dhe ju ka përmi e gjallë, të ne kam edhe një të vogël, është ka 6 vjetës është. Që u fëshemi e gjatë? Shpëndertë. Por nga kompaniat, kanë thirë në njëherë të pakëtën me shprej kreqardin e tyre për gjithë të incident? Jo, së më ka thirë në shkësh. Dhe ju e dini kush është kompania? Po e dim kush e kalanë, po. Kush e kalanë në grupën hapur, po. 8 vite kanë kalu, po cilë është kujtimi që e mojnë në maj freste për e këtime dë fmive? Kujtimi ka shumë, po me keqa për i kësaj është që në kryet jetë që e moment i fundit. E ato zdo me kujtu kërë, adin mas... Adin tjetë që i kujtimi kërë i kanë gjirë për i grupë, i kanë qitë në tukë, e që të tëre, që i kujtim tjetë gjithë. Bajzaj, të dhe vogël ka qenë me ta? Uaj, u më lume shtogë, më kanë kapë dëtë shtogë, sa mujtë me që i kalë shumë. E ka marë vetën, bajzaj, prej kësaj situatë? Këna hek shumë, uaj, a dhe në sanë ka shpika, së flejka, shke kërë shkullës, veç, jo pëse që isha shtogën, jo, a dhe në... A ka marë ndë njerë asistent psikologjika, jo, për këtë traumë që e ka pësu? Jo, në shkollë, me psikologën e shkollës, më marë ma shumë, në shkollë në konë, po unë e ma shumë jë mirë me ta. Të te kanë gje vetën fajtore që s'ka mujtë me i shpëtu motrën dhe vla. Shumë e rëndë, Zotrim Musa, janë shtjerë gjitha mundësi që ka kaluar edhe kjo koha e vjetrimit lëndës, nuk ka masë e njërë që të bëta i kalzimi penal. Saj, për këtë aspektit penal e juridik,
ka përfundu gjithë shka. Nuk ka mundësi as paracitit, as të inicuat për shka këse jenë vjetru edhe veprat penale që kanë qenë të përpore. A nuk mirën parasysh në të raste konsekuencat, apo ato që kanë ndodhë për shambull, pasi që kemi të bëjmë me humbjen e jetës dy fëmijëve. Jo. Një farë forme, po ndohë një trajtem tepër subjektiv, është është natyrshme se për shtetin edhe pyetja juve është e arsyeshme për shkak se për shtetin dhe shoqërinë e mira më e madhe e shoqërisë edhe në bazë kushtetuese është jeta e njeriu. Të pas për asyshe edhe moshën e tyre ka qenë... Si për po monetarizohet gjithë shka në këtë rast edhe jeta e njerëzve. Ka qenë këtë rast jeta e fëmijëve. Mirë po është edhe është shumë e vërtet që gjithë shka është bërë monetare dhe kur kërë të bëjsh me biznesmen të fuqeshëm që kanë lidhje me komunë dhe me ministri, fatkesisht po kanë lidhje edhe me polici dhe gjykata. Ju thuani se kompania në fjallë ka blokuar gjithë shështjen? Nuk e një kompani në fjallë se kom taku kur asë një person zërtarë tyre, sepse kemi marë pjesë vetëm e përsa onë të onë dhe avokatirët kompanisë juridika. Mirë po me vetë faktin që së shenicuar në një procedurë me fillë penale dhe të përfundaj sukseshëm, pas një dërshim e thëmë publikisht se e ka pas lidhje shumë forta me Komunën e Prishtinës, me Policinë e Kosovës dhe me Prokurinë e Prishtinës. Sepse në të kontërën, po të ishte një kompani më adapt, edhe të ishte një qëtari rëndam, ne të të këshëm bisedu sa ka marrë, a ka marrë bërg mjaftushëm, po s'ka marrë bërg të mjaftushëm, por jo të abstenohet apo të në farforme të falën nga ndjekja penale dhe të mos interesohet fare asë njëherë të kontaktoj familjen të mos bisedojmë... Shprej pëndes të pak të nëse, ke qardje për që ka ndotur? Po, edhe pëndes, po dhe të shkoj të vizitoj, të shpej ngushtrime dhe të kërkoj të obej kompenzimin e mënyrë vullnetare, sepse nëse kemi të bëjmë një kompani e tilë që është marrë me shtrimin e rrugëve, vetë kjo fakt të rekonë që bëhet fjallë për në një kompani të fort në aspektin ekonomik, por njëta asë njërës ka marrë mundim që asë këshardje të shprej familjes. Dhe kë ka ardhë në kompani, zotë i mënëvorin, kompanin tonë ka ardhë për mes një miku tim në dikun për 3-4 viteve që është një cuar rasti, dhe ne i kemi pranur rastin. Rasti ka qeni i punuar mirë nga avokate i para prakë, dhe kemi vazhduar 100, mund të themem ma shumë se 150 shkesa për më caktu sa onë ca parë. Janë rru shumë gjyqtarë, deri sa ka gjyqtari që është një gjyqtari i ri dhe ka vendosë në ndërgjitës. Zotrim Ramori, keni pranuar ndo njëherë ndo një mesaj për të zbrapsur, për të tërhequr, ndo një mesaj? Jo. Jo, nuk ka posë, kanë. Jo, s'kam posë. Po duke e marë krejt atë që deklaroj para prakesh Zotrim Musa, tregom një ku për e gjeni mas 8 viteve fuqin dhe qka ju motivën mas shumë të që me nga për këtë landë? Po fuqin nuk përgjaj me shpo duhet. Ka qështjen se përket dërshëblimit të elementi kryesor që ka shtyrë këta dhe fakte ka në shtyrë shëshria përshka këse kë dhe bashkëtja ti nuk kanë dasht atë dërshëblim të zhvillojnë procedurat. Mirë po është qështja e banimit, përshka këse shpia ti është dikon shumë afër për bala vendit ku ka ndohë në gjarja. Dhe pikrisht ajo e ka shty... Aja po në mundon më shumë. E ka shty këta dhe familjen që të kërkojnë do shumë blenë mirë. Qërë mirë që të blenë i banes dikun me një arru, me arru së mundesh për... Vendit ka ndohë vdekja të mive tyre. Të të me arru nuk mundesh, aja është dhe pamojshme, po mos bet hi që shtu nërhun gjithë, dhe zarë dalë që me po venin. E që aja po në mundon shumë që njëri edhe me dosh pak një truva, dhe në më largu, nuk po mundesh se ki i paradere. I po në mundon shumë që aja që më të shumë pak të në më hekuja ty, të veç që t'i veni. Po zonja, si është me forcen? Po e vëlla maran me përjeton se na borat jenë pak ma në ryshe, jenë pak ma të fort, ma dalën, ma... Ajo, si në onë, shumë ranë vëllaj. Shumë ranë, po. Po kemë shka me bo. Duhet me... Dikur për mësajshë me atë dhimëten, po duhet me jetu që ashtë. Zotri Musa, qëfar të pretën e në përfundem të ti procesën? Së atë janë pretendimet? Aja që ka është të drejtë është që të rrisin kompenzimin apo dëmshëllimin e domit. Pra ju kërkoni rritin e kompenzimin? Po rritin e kompenzimin e domit përshka kësë është dikon rrasë 60.000 euro për dë fëmijë të vdekur. Dhe mund të më lirë është dhe një familje të shkatruar.
Dua t'ja kujtaj vesh të detalë, kër e kom taku familjen Mramore, bashkëshortja Zotit Mramore e logaritke kohën sa vjetë i ka dhe sa i kam betë me shkutë të thmija. Edhe tash një kompenzim prej 60 mjero është jarë zakonisht e oltë. Që që besoj që gjykata apeli dhe ta shikoj drejtë që është janë, dhe ta vlerësoj edhe dëmen që është shkaktuar, pasoja që është shkaktuar për familjen. Këta me dërëtet janë në aspektin emocional dhe shpirtror janë të shkatruar të dëtë. Gjithashtu ka pas pasoja dhe e mitura që ka po përpjekje me ndihmu. Dhe dëmë shëblimi është jarë zakonisht i ollët. Që që besojmë edhe në atë drejtim e kemi orientua dhe ankesën që dëmë shëblimi të jetë adekuat në shtetet të rajonit nëse dhe të kishtë ndodhë kërë rast asë një akë gjykim gjykate për asë dëmë shëblim nga ona institucioneve qeveritare, komunale nuk do të bëjë, nuk do të litej në 1 milion. Ndërka që Kosovë shkojnë me vlerat që sharaket të tila së kërët eshte një ndeshe komunikacioni me lëndrime të rënda tërpore. Realisht, për para shifrave, më duket shumë e qëdeqme se këtu nuk flitet për bërga dhe për denimin e personave të cilët kanë shkaktu vdekin me dashe, se pa dashe vdekin e dhe tjetër dhe këtu për më duket një proces shumë e qëdeqme, realisht. Në kohën kërë ne kemi pranuar lëndën, e kemi pranuar me veprimet të kryra nga ona e policisë, dhe zakonisht nëse pyetën paltë në këtë moment kërë është varimi dhe kërë është koha ngushtimeve që ne i thejmi e pame, atëherë këta nuk janë vetë vetja në ndikimin e qëtësuzë, sepse ka qenë e pamëndshme që këta mëna dhe baba t'jenë ato pa qëtësuzë gjatë varimit dhe të pames. Dhe se cilë janë tori familjes në të momente nuk thëtë që po du me që dikon bërgë se meret me dhim të veta, me vujtje të veta shpirtrore. Mirë po, institucionet shtetërore duhet si pas detyrë zëtare, eks oficiot i krynë të gjitha veprimet dhe të kujdesen që të mos arri afati i parashkrimit. Përshkak se afatet e parashkrimit në kohën kur kanë do rasti kanë qenë të shkurtra, ndërka që tash me kodin e rrien se hëtë afatet e parashkrimit, mirë po së mund të aplikohen në rastin konkret, sepse zbatohet të ligje që ka qenë kohën atë kohën fëqi dhe maj favashëm për palen e dëshuara për të pandejurit e mundshëm. Zotër Mramore, ju thatë se vajza vogël ka qenë bashkë me vlaun dhe motrën. Ishte vajza vogël që i rrë dhe dhja u dha këtë lejmë të të mërshëm? Jo. Se njëftuat ju për rastë? Jo. Mu policia më kanë thirë. Shënë qëtetë, më thirë, më thënë, djali është pa qefë një shkasë. Thosh, po pse policia, dhe? Po, ta një rrugës u shku, një qike vlatë, më ka thirë, më thënë, a, gjenë mytë, thosh, dhe shka bo. Ta një, në që ku shkuva të shpia, në poshtë ishin, konë, kalablakët e ishin mdjetë krejtë. Sa tërë, që e qike vlatë, nuk e lemru. Dhe thotë policia ju ka lemruar, po kush e lemruar e policia? Po, policini kanë thira të i banur, dikush, i kanë gjerë për i ujtë. Po një mu më kanë thira, më thanë që është pa qefë, që ka djari, s'kanë dashë më shetsu, ka thonë ku me ditë se. Po një shku, këshin pa qitë për i ujtë, në altë i këshin pa në gjerë. Po thërë. Cilë është apeli juaj për fundë? Po, veç, të ke drejtësi për gjithë. Edhe kjo dëshyush si maltretim, edhe me ta... Një me bënda ka konë me fëmi që këna përjetu, po... Tash... Kur përshëhë njëri se hala po mënohën me nëngliru, me hup, me... me të nashkallu, po adhem për të vranë e ma shumë. Dhe nësë kur t'i vretë për zdyti fëmit. Me dim krejtë opinioni e dim që shka ndodhe. Edhe në... Së më bësë kërë s'ka ndohë kërë gjë. Po, ta ku me ditë që ka me më bëmë, më fëmitë së më një këthejnë. Po, du të me ditë se edhe na jemë gjallë, dhe na vile në të ditë e para, në fillem, ata e ndekë, po, na e me të më gjallë, na do është me jetu. Në mos më interesu e që kërë kërë kësh e rëmë. Zotër Musa, cilja është praktika e rasteve kur institucionet janë fajtore për neglizhencë, apo në gjajshëm, apo kur një person i caktuar vdes nën kujdesin e institucioneve,
Cilat janë praktikat në Kosovë, a kompenzohen, a trajtohen, a ndel rëtësia në pa? Shikoni, praktikat tjera që ne kemi përcjell prej fillimit janë ka ndryshe, për shkak se kemi dy lloj procedura, se kemi procedurën penale që merren përgjegjësit në përgjegjësi, madje edhe zyrtar shtetëror, qofshin ata policë, qofshin njerëz kompanive private, zyrtar qeverisë, duke filluar nga personat përgjegjës, drejtorat, inspektorët, e kështu me radhë. Në tjera raste, përgjegjësia ka qenë evidente. Mirë po, janë 2-3 raste në komunën e Prishtinës që nuk ka pas përgjegjësi penale juridike, që ne kemi njohuri që ka ndodhur raste të ngjashme. Siç ka qenë kë rast, sepse nuk kam asnjë fije dyshimi këtu, ka pas interferime, qofshin natyra politike, qofshin të natyrave tjera që janë ndikimet përmes formave të ndryshme. Çdo formë ndikimit në institucionet e jetësisë, në drejtësisë është korrupsion. Nuk është korrupsion veç me dhonë pare. Mirëpo çdo ndikim që bëhet në institucion është korrupsion. Edhe kjo ka mbetë vetëm në aspekte të trajtohen nga institucionet e drejtësisë në aspektin civilo-juridik që përfshin dëmshpërblimin e familjes. Mirë po edhe në këtë aspekt konsiderojmë se dëmshpërblimi ka qenë jashtëzakonisht i vogël dhe nuk ka atë elementin e kënaqjes që parashihet edhe në shkencë, parashihet edhe në ligj, që dëmshpërblimi epet si rezultat me qëllim që të kënaqet pala dëmtuar në këtë raspadici familja, së përdëmin që i është shkaktuar, edhe pse edhe në shkencë dhe në literaturën juridike konsiderohet se kjo është vetëm një dëmshpërblim dhe nuk mund të kthehet pasoj, nuk mund të kthehet dëmi i shkaktuar, nuk mund të evitohet pasoja sepse jeta e njeriut nuk kthehet më. Dhe nga gjykata e apelit presi të shfrytëzohet drejt ankesa, të merret parasysh shkalla e dëmit që është shkaktuar, pasojat e mëdha të shkaktuara, të rritet vlera e dëmshpërblimit dhe që çështën të mos e kthejnë në rrezikim për shkak se këta dy bashkëshort nuk janë asherën e parë, nuk kanë qenë në gjendje që ta përcjellin procesin gjyqësor, edhe në rast se ju vjen edhe një proces gjyqësor, shumë më i madh do t'ju dëmi se sa dëmshpërblimi që këtyre mund t'ju dalë. Në këtë aspekt, nuk e them këto për me bëhë presion, mirë po para se gjithasht gjithë janë njerës, që ushin avokat, prokuror, gjyqtarë dhe të gjithë dhe të kemë parasysh që të mos e maltretojmë familjen në aspektin shpirtëror për të vendosë vetë shkalla dytë, ashtu si që me ndonë, ashtu si që është me ligje përcaktuar, të zbatojnë ligjen dhe marim këndë meritorë. Zotëri Musa, faleminderit shumë që ishit këtu në studio për të na dhënë gjitha detajet e këtij rasti. Faleminderit. Faleminderit edhe për jush. Zotëri Ramori, faleminderit edhe juve. Faleminderit edhe juve. Që ta kthyem gjithë këtë traumë dhe këtë tragjedi të madhe. Faleminderit edhe juve. Urojmë shumë që drejtësia triumfoj për posti dëmit material, njerëzit që kanë pasur dorë në këtë gjë, kanë pasur përgjegjësi këtë ngjarje të trisht, shkojnë marrin dënimin e merituar. Faleminderit. Është kjo e tërë asaj përket këtij bloku, në vazhdim shkëputemi me pak marketing dhe rikthehemi me një temë krejt tjetër.